Yeni de yıl geldi. Okey. Atere втой кандидат е Люси Спричарко Неферит, Кеди Мемета и да дзит кандидат е тир, да мос биен пре екти провокими, да банда с Рилинда се, то феловен пак. Кю еш ни инцидент и тупшаме да баналь, Po është edhe një provokim, Kedi, që ju gjoja të prishni mitingun që do bëri lindja sot me administratën në firë. Këte du të kupto shqartë, dhe nuk është kjo beteja juaj për të mbrojtur banderolat e lësis, nga veprimet e palishme të bashkisë, sekretaj bashkisë firë do të shkojnë burkë, për shkelje shumë të rënda që ka bërë, jo thjesht për këto shkeljet e kodit zgjedhor. Prandaj, komuniko me Zotin Ruçi, me që nëse ishme shumë përvoj, edhe mbulon qarkun e fjerit. Në rrasë se vërtet banderolat tua shqetsojnë rilindjen dhe kryer rilindasin, hiqini banderolat tua, dhe i sa të mbaroj mitingu i rilindjes, dhe pas taj vendosin i prapë, se nuk është kjo problemi më madhë që ka fjeri, edhe që keni dhe ju si forës politike dhe gjithë Shqipëria. I di fjeri shumë i të gjitha historit e kryo bashkjakut, edhe të rilindasve të tjerë. Edhe do t'i gjykoj, edhe do t'i ndëshkoj me një vot të jashtë zakonshme plebi shqiptare, dhe do t'ju përkraj juve se jeni gjithë figurat treja, jo gjaketat të këthyra nga tre katerer. Tani, me qënëse unë Kedi do iki në Vlorë mas një dy orësh dhe të kaloj nga fjeri, më bëj dhe një ndërë të lutëm, i thuj Zotit Ruçi, që jo vetëm i hoqim ato banderolat e lësis nga objektet me qera që ka marrë lësia si pas kodit, që të mos shqetsoni kryer lindasin, por nga ka thënë Presidenti Republikës, që t'i api juve të sa postra të kryeri lindasit, se do vete vetë t'ja dhe parasit i kim lorë, t'ja dhe në firë, që të knaqet aji, edhe që të shtot edhe mëtej urrejtja për këtë provokator të ndyrë që kërkon të prishit zgjedhjet ditën e djelë. Ky është problemi KD. Nuk janë banderolat, as të tuat, as të lësis, as të Arbenqukos, e të as kuj tjetër. Dhe nërko, u bëni thiri e gjithë grave, e gjithë burave të fjerit, e të Malakastrës, ti mprejnë sfurqet, kosoret, sopatat, qarkanë, se kanët ato, se janë mitë të pune, e ti kënë gati për ditë në djelë, e po preki i vote vetme, si që bënë gratë trimet Libovshës në 94, ashtu, do të bëjë gjithë fjerit dhe gjithë Shqipëria me nënkrye presidentin. Kjo është që është jakidi. Dhe tje e kuptom se bëjnë ata vagabonda dhe hora këtë gjë. Që të dalin militantët tuaj aty, e të bëjt qëri maf tani, edhe pas taj të kërojt ideja si që bënë në Elbasan atë konfliktin artificial atje, të kërojt ideja si kur lësia me porosit presidentit. Me porosit presidentit, se ju shdoj gjë bërë me porosit presidentit. Prish mitingu në Parti Socialiste. Dhe nëjë diplomati korruptuar të shkruaj që pati gjëra këtej, por pati dhe probleme këtej nga krau tjetër, kur ne dim shumë mirë, se nga vindë gjitha problemet me zgjedhjet e lira dhe të ndeshme, sepse dim se kush e bëri Shqiakun, e dim se kush e bëri Dibrën, që mban pengë gjithë Shqipërinë. Dhe tani, duhet i them edhe njëherë kryeri lindasit. Shumë mirë bëre, basë, ullurimave të mija dje që i arrestove tre rrugacët dhe banditet u në Kavaj, që i le 24 orë i mbaje me të ngrëna me të pira, e me garancira. Ti më akuzove mua që nëzis dhunën në Kavaj, ndërko që i dërgove ti dhe shtabit kriminal,
Në Kavaj, këta tre hora, dy prej cile punojnë bashkinë e Kavajs. Dhe tjetri që bëri aktin, i lidhur me narkotrafikant. Të t'i vdes për këta narkotrafikantët. Të lutem foton e Kavajs. Ky këtu, me mbjemin e lezi, shkryetari PS-s Kavaj. Ky këtu, është Alket Beu, Baxhanaku, kryetari të bashkisë Rilindës Kavaj. Ai është vetë Redian Krali, kryetari bashkisë Moniste Kavaj. Ai aty është Dorian Troplini, polic bashkiak, i cili ka hyrë me dhunë edhe ai në zyrën elektorale të Partisë Demokratike në momentin e krimit. Ai tjetri është Ndriçim Jonuzi ose Ndriçim Tahiri, se këta e kanë me 3-4 emra këta miqtë e këtij Edi Ramës atje të punë, që ka bërë plagosin dhe që ka skuqur me gjak zyrën elektorale të Partisë Demokratike që e pash vetë atje. Ai atje është Markel Shtylla, është drejtori i policisë bashkiake të Kavajës. Ky është shtabi i dhunës dhe i krimit elektoral dhe i provokimit të opozitës Kavaj. Unë s'kam asnjë lidhje me asnjë nga këta. Këta i nxit Edi Rama. Dhe këta ta di policia nuk ka më motive të dobta. Ti lër policia këto lëra. Bëri shumë mirë policia që i arrestoi, edhe pse me shumë vonesë, se ngjarja ndodhi mes Kavajës. Nuk e di a janë shkarkuar nga detyra ta dy vagabond. Por asnjëri që do të përfshihet në krim zgjedhor nuk do të ketë më vend në administratën publike të Republikës së Shqipërisë. Mas 25 prillit do ketë ligj të posaçëm. Çdo njeri në administratën zgjedhore që shkel kodin zgjedhor nuk do të ketë më vend në administratën qendrore dhe vendore të Republikës së Shqipërisë. Duhet ta kenë të qartë të gjithë, çfarë do që të jenë. Dhe çështja tjetër që dua të ngrej është policia të bëjë detyrën, unë do të çoj edhe një listë me persona të kërkim që janë që të mbrojtën nga policia dhe persona me armë pa leje, siç ishin edhe këta që hynë se ndjen të mbrojtur nga policia atje dhe nga shteti i kapur nga mafia, të bëj detyrën e saj. Nuk dua më jo një pikë gjaku të shqiptarët të derdhet për zgjedhje, por nuk dua as një pikë loti se cili të votoj si pas mendimit ti, si pas bindjes ti. Dhe në qofë se Edi Rama me 71 mandate në mënyrë demokratike, do t'ja jap edhe mandatin e presidentit. Ti marri gjitha, pas një problem. Qofse ky është vullneti popullit shqiptar. Ama u prek një vot, Edi Rama nuk do të gjej vrim ku të futet. Sepse nuk i vajtën militantët e PD-s në zyrën e Partisë Demokratike, nuk i vajtën asat atë dësis atje, se po të shimë vajtë atje, do kësha qënë 10 herë më jashpër me këta përfaqësuesit e opozitës. Kështu që Kejdi, të lutem, ju shpeshe nuk më dëgjoni mua, po unë kam pak eksperiencë dhe e di se si funksionon kjo çështje më mirë. Kështu që pyet e gramozin, në qofse duan në vëndet që keni paguar ju që rasi pas kodit të vijen portretet e Edi Ramës sot, vi unë edhe i vë aty nuk e kam fare për turp, sepse fundit kjo vetëm e ndimon çështjen e referendumit. Tani kemi një çështje tjetër para se ju të ngri dorën, se do të kemi vazhdimisht çdo 2-3 orë me fakte, me dokumenta, me video, me gjitha gjërat në shërbim të çështjes së zgjedhjeve. Të nderuar qytetar, ndalimi i votimit të emigrantëve tan nga Greqia në zgjedhjet e 25 prillit përbën një akt të dhunshëm, barbar, diskriminues dhe antikushtetues të ndalimit të së drejtës të sankcionuar në kushtetut për të zgjedhur dhe për të zgjedhur që duhet të gëzojë çdo shtetas i Republikës së Shqipërisë moshën 18 vjeç. Arsyetimi i ndalesës dhe diskriminimit të mira bashkëdhjetarëve tanë për të marrë pjesë në votime për shkak të pandemisë është pretekst fals i pabazuar shkencërisht, absurd dhe një përdorim politik dhe i pas skrupullt për përfitime elektorale nga situata e pandemisë nga ana e Partisë Shtetë. Kjo është farsa dhe dështimi i turpshëm i gjoja përpjekjeve për përfshirjen e diasporës dhe emigrantëve tanë në votime.
të cilët jo vetëm që nuk po përfshien atje ku jetojnë, por po ndalohet edhe drejta për të ardhur atje dhe për të votuar. Këtë besojmë ne, Komitetin Politik të Partisë Shtet, që zbaton qorazi urdhrat e diktatorusit në largim, dhe që fshehen nga statistikat rreth 10.000 vdekje të shkaktuara nga Covidi, apo qendrën kombëtare të kontrollit të sëmundjeve të Amerikës, një autoritet shkencor i padiskutueshëm botëror, i cili u shpreh se qytetarët e infektuar me Covid, si dhe ata të ekspozuar ndaj tij, mund të votojnë lirshëm dhe pa kufizim, duke u paraqitur personalisht në qendrat e votimit. Ky udhëzim u zbatua në zgjedhjet presidenciale. 5. Ky qendrim i kësaj qendre është qendrim vetëm teknik dhe ekzekutiv për këtë çështje, pra profesional shkencor. Dhe së fundi, i bëj apel urgjent qeverisë, komitetit ekspertëve të manipuluar dhe komisionit qendror të zgjedhjeve të heqë më njëherë këtë ndalesë që përbën një dhunim flagrant të kushtetutës, duke penguar të drejtën e qytetarëve tanë për të votuar dhe për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre legjitim në drejtimin e vendit. Tani shërdha juaj. Daniela Maloku, raport TV. Zoti President, në konferencat e mëparshme që keni zhvilluar për mediat, keni deklaruar se opozita do të marrë 90 mandate, por ky rezultat nuk do të dalë vetëm në rast se do të shiten mandatet. Nuk fshihet asnjë mandat i opozitës. Nuk preket asnjë votë opozitës. Asnjë votë nuk do të preket. A mund ta përfundoj? Po përfundoj, por nuk e kam thënë ashtu. Vetëm në rast nuk preket asnjë votë as opozitës, as e Partisë Socialiste. Dhe i bëj thirrje, do bëj thirrje tjera për komisionerët, pra ju për numërusin, fal, se ata përfaqësuesit e opozitës atje, të PD-s dhe të SIS në gjithë vendin, jo vetëm që kanë për detyrë të mbrojnë çdo votë të qytetarëve shqiptar dhe padyshim votat e opozitës, që të cilat janë të rrezikuara dhe të kërcënuar, por që do të jenë paprekshme, por ata kanë për detyrë tani, po i parlamentoj, që të mbrojnë edhe votat siç do t'i japi populli dhe siç do t'i japin edhe votuesit të socialist për kandidatët e Partisë Socialiste. Sepse mbasi të përfundojë numërimi i mandateve për partit, ekziston rreziku që opozita nga euforia e fitores dhe njerëzit e saj të nënvlefsojnë procesin tjetër që është shumë i rëndësishëm edhe për standardin e zgjedhjes, si për herë të parë numërimi do zgjasi më shumë se ç'duhet për shkak edhe të numërimit të kandidatëve, dhe së dyti sepse brenda Partisë Socialiste kam gjitha informacionet, kandidatët kanë filluar tani luftën e madhe për të marrë votat e njëri tjetrit, nga që e din se vendosja e emrave në listë ka qenë për qëllime të tjera, dhe në këtë kuadër përgatiten aty për të kapur, për të përpunuar njerëz të opozitës me qëllim që këta të tolerojnë tek numërimi i votave të kandidatëve të Partisë Socialiste. Dhe kjo do të ishte një gabim i rëndë dhe do të jetë i soi dënueshëm edhe për komisionerët e opozitës dhe numërues të opozitës. Çdo vot duhet dalë siç e jep çdo qytetar i Shqipërisë. Për çdo forcë politike, nga 12 që janë aty, dhe për çdo kandidat brenda çdo force politike. Kjo është vetëm rrugë që ne të shpëtojmë imazhin e këtyre zgjedhjeve. Zoti President, ju i drueni më shumë, le themi, neglizhencës nga ana e komisionerëve apo numëruesve të Lëvizjes Socialiste për Integrim apo Partisë Demokratike. Nuk i druhem fare asaj gjë, unë i druhem lodhjes. Se ju e dini që është i proces i lodhshëm, të rish gjithë ditën apo jo, të rish natën, të numërosh, të bësh, kërkon përqendrim, kërkon kujdes, dhe ata që kanë marrë përsi për këtë detyrë duhet ta kenë nivelin e përqendrimit 101% deri sa të përfundojë gjithçka, jo edhe për partit, po edhe për kandidatët. Dhe sepse në kuvendin e ri, edhe në opozitën e re që do të vi, duhet të vinë ata të cilët gëzojnë besimin atij elektorati që i ka mbetur Partisë Socialiste. Dhe nëse në më lejoni, mos vin marifexhin që kanë filluar të blejnë vota brenda partisë tyre. Mos jep ti, më jep mua. Edhe një pyetje të dytë, zoti president, keni deklaruar po ashtu në konferencat e mëparshme se ju dhe qytetari digital keni zbuluar, le të themi, ose keni indicie për skenar për të ndërhyrë dhe për të manipuluar procesin zgjedhor. Kujt i referoheni me qytetarit digital? Referoheni ish kryeministrit Berisha? Jo. Okay. Detani ishte figurë madhore, nuk është kështu siç
Diskutoni me zotin Berisha për këto, për këto raste? Jo, nuk kam patur mundësi të diskutoj. Faleminderit. Por unë i referohem një informacioni konkret, teknik, që mora për 110 në mënyrë veçantë dhe informacione tjera, se këtu vim për ditë 10-10 informacione, video, regjistrime, përgjime, gjitha i dërgojnë qytetarët tani, dhe do shikoni shumë për tyre në orët që vinë. Unë i referohem një denoncimi konkret nga një qytetar për rrezikun e ndërhyrjes. Teknisia 10, ku do të bëhet votimi elektronik, me metodat të cilat unë nuk jam shumë i kualifikuar për t'i vlerësuar, por si pas ekspertët të IT-s që jam konsultuar, jam të mundshme. Zoti Ciribashi ka dhënë siguri që kjo gjë nuk ndodhë, por unë kam marrë informacion që ka përpjekje për këtë çështje. Edhe përpjekja për të penguar ardhjën e migrantëve është një përpjekje për të përdorur emrat e tyre për në mënyrë fiktive, dhe këtu opozita besoj e ka të qartë këtë çështje, apo dhe përpjekja për të mos lejuar të gjithë ata që po vuajnë nga pandemia për të votuar, prapë është një përpjekje tjetër për të bërë marifete që besoj që opozita dhe këtë gjë ka të qartë. Rovena Cerka, Fax News. Zoti Presidente, nisët këtë konferencë me kritika dhe këshilla për Kedi Mehmetajn. A do të ishte ndryshe lëvizja socialiste për integrim nëse do të drejtohej nga ju, duke qenë se me çfarë thatë u kuptua se reagimet e kandidatëve të LSI-s janë impulsive dhe emocionale? Ja, gjithashtu, një sekund, ju lutem. Janë impulsive emocionale. Juve çfarë televizioni profesioni? Cilin televizion, profesor? Fax News. Po, urdhroni. Ta vazhdoj? Po. Pyetja e parë, pra, a do të ishte ndryshe lëvizja socialiste për integrim dhe reagimet e kandidatëve të saj nëse do të ishit ju drejtuesi saj dhe jo president? Gjithashtu gjatë fjalës tuaj that tok fjalëshin diplomat i korruptuar. Kujt i referoheni me diplomat i korruptuar, po, zoti president? Po, vazhdojmë atëre. Ju lutem, po, ta përfundoj? Po. Dhe një pyetje të tretë. Një ditë para se ju të publikonit këtë fotografi në rrjetet sociale, një media ka publikuar një fotografi tuajën ku thuhet se jeni në gjirë të Lalzit i veshur me një xhaket me kapuç dhe është thënë se jeni takuar me subjekte të OFL-s. A mund kemi informacione se kush janë personat me cilët ju jeni takuar? Ai që ta ka thënë ty këtë gjë, të vi këtu tani tek unë, se unë kam kaq muaj që e pres kryeministrin të vit ma thot, apo të vi në i ministri brëndshma, në i drejtor policie që mund t'ja këtë thënë ati, më dëgjo mua me vëmëndje. E para, e dyta, unë e përdor kapuçin, sepse unë bëj edhe qik sauna. Mas i bëj sport, bëj dhe sauna. Edhe kur fryner, dhe në gjinë e lazit fryner, po edhe këtu, kur është tot, apo jo, edhe jam i detyruar të dalë të lëviz, po kjo është arsyeja. Kishë në një problem tjetër? Po. Për sa të takon personit, të vi kryeministri këtu, na e tregoj nuk personin. Nuk e tha kryeministri, kjo është publikuar nga media. Këta janë personat në kërkim, zoti president, fotografia është publikuar, zoti president, duke qenë se flini me kushtetutën, na respektoni nenin 10 të saj lirinë e shprehjes. Na thoni, time që të jemi kapuçë. Kush me kë jeni takuar, zoti president? Unë takoj me gjithë Shqipërinë, po kurse si me njerës që janë në kërkim, që janë me 2-3 emra, a janë atë personat që ju jeni takuar? Të cilët a i bëri krye bashkjak në Kavaj dhe në gjithë Shqiprin, edhe tani i përdor dhe i nëzit për të bërë. Personat me të cilit ju jeni takuar, janë subjekte të OFL, zoti president? Zero. Dhe OFL do filloj punën me ritëm të papar në 26 pril. T'jeni të sigur. As një liq i reformës drejtësi nuk do të preket, që t'japim i lajtë mire Dirama, se e kamera ka i reformën dhe. As një liq. Do të punohet me ligjet që ka bërë Dirama, për ministrinë e brëndshme, për OFL-n, për gjitha, ashtu do të bëhet. Çdo gjë do të bëhet, si që dojë, pa merak. Për ndërkombëtarët e korrupt... Ndërkombëtarët e kam bërë të qartë që pas zgjedhjet të lira të ndershme, dhe me zgjedhjet si të Shiakut e si të Dibrës, Shqipëria nuk hyn në Europë. Dhe ndërkombëtarët, të lutem, ndërkombëtarët janë shumë të respektuar, zgjedhjet do t'i mbrojnë shqiptarët. Zgjedhjet kanë vetëm një rrezik, ky rrezik e ka emrin Edi Rama, një kuisling që kur diset jashtë Shqipërisë për të shkomtarizuar vendin ton, për ta shpopulluar atë. Kush është diplomati korruptuar? Vazhdojmë atëre, kemi ndonjë gjë tjetër?
Rugova Dunisha Shiak Televizion. Zoti President, a jeni zgënjur nga SPAK dhe strukturat e tjera të drejtësisë për mosveprimin ndaj gjitha denoncimeve që keni bërë? Nuk pres asnjë rezultat. Sepse janë trefishuar rastet e denoncimeve në krahasim me zgjedhjet e kaluara. Do shikoni dhe rastet tjera se si mbyllen, raste flagrante të blerjes së votave, raste flagrante të ndërhyjeve të dhunshme të administratës e kështu me radhë. Por unë jam i bindur që populli i Shqipërisë, mezi po pret të 3-4 ditë, do të vëshojë drejt kutive të votimit dhe sovrani do të rimarë të gjitha fuqitë, të cilat ju rrëmbyen pabesisht dhe poshtërsisht, sipas modelit të Shijakut dhe sipas modelit të Dibrës që shokoi gjithë botën dhe që ka bllokuar integrimin evropian të Shqipërisë, apo edhe sipas modelit fundit të Kavajës. Dhe ta dinë gjithë që edhe nëse nuk do të arrestoj policia, do të arrestoj populli. Se duhet ta kisha arrestuar policia furgonin e rilindjes atje në Berat. Se janë ato furgona që lëvizin në gjithë Shqipërinë me miell e me makarona e me lek e me maskaradëllëqe të tjera, dakor? Edhe këta rrugaçet do t'i arrestoj populli, po nuk arrestoj policia, po është detyrë e policisë që të jetë e pandshme, që të jetë e pavarur, që zbatoj ligjin dhe që të evitohen këto përplasje dhe këto tensione. Dhe nëse policia do bëj punën e saj, pasi diskutim, nuk do të ketë vend për asnjë tension dhe partitë dhe kandidatët do të fokusojnë te programi. Po ai që s'ka program, apo do ta kalojë kohën me historira të tilla dhe me provokime dhe me tensione artificiale. Prandaj unë i dhash një këshill zonjës Kedi, se s'kam kohë ta takoj, ajo të veproj si të dëshiroj, unë jap këshillën time, do t'ja e kësha dhënë kujdo, sepse si president i Republikës, kam detyrë mbi detyrat, çdo sekond që vjen, të shpëtojmë zgjedhjet dhe 25 prillin. Në qoftë se do të hyjmë në lëra dhe provokimet që bënë i marri i rilindjes, që të shmëndi këtë vënd 4 vjetë, do të ishte një gabim i madh, dhe unë i ftoj të gjithë të mos bëjnë më lojën e tij edhe pa dashje. Kaq. Faleminderit, do kemi prap çdo 2-3 orë, çdo 2-3 orë. Dhe zonja Mehmete, flasim me ata të Partisë Socialiste, jam gati t'u avë un postrat e Tiranës, se ja kam thënë opozitës. Nuk keni u kandidat më të mirë për vajzë zgjedhje për kryeministër sesa Edi Rama. Po Edi Rama nuk do të më di për ndër mua këtë gjë. Faleminderit.